Të nderuar të pranishëm në këtë mëxhlis, jemi me pjesën e dytë të dersit ligjëratës me titull Kush thret në fetë Allahut subhanahu wa taala. Apo një tentim për të spikatur, për të treguar, për të nxjerrur në shesh cilësitë e atyreve që duhet të thrasin në fetë Allahut subhanahu wa taala. E themi dhe e përsërisim se nuk është qëllimi me këtë cilësi që i përmendim që të bëjmë ndalje apo klasifikim, se ti bën të thrasësh në fetë Allahut e ti nuk bën. Qëllimi është që ata që nuk i kanë këtë cilësi të pajisen me to, ti posedojnë ato, të vishen me to, dhe pastaj të bëhen meritor dhe të bëhen të aftë për thirrje në fenë Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është qëllimi me këtë cilësi, thirrje që të pajisemi me këtë cilësi. Ti kemi këtë cilësi. E jo që kush nuk i ka mos vepron dhe mos të flet për fenë Allahut subhanahu wa taala. Arritëm te vetia apo cilësia e gjashtë. Ai që don me thirrje në fetë Allahut xhalla shanuhu duhet të cilësohet me butësi, me ngrohtësi, me falje dhe tolerancë. Nuk mundesh me qenë thirrës, njeri i dobishëm, njeri që i qel dyert e xhennetit për njerëzit dhe u ambyll dyert e xhenemit, nëse nuk je i butë, nëse nuk ke ngrohtësi ndaj njerëzve, nëse nuk je tolerant ndaj njerëzve. Nëse ne dëshirojmë ta kemi shembull në jetën tonë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të shohim se nuk ka patur njeri më tolerant se ai sallallahu alaihi wasallam kundrejt armiqve të vet, armiqve që e rrahën, e torturuan, e penguan, e internuan, dhe thot e shtyrën të bën hijrëti të largohet nga Mekka në Medinë. Para mendoni çfarë dhimbje të është, me të dëbu, me të përzon dikush nga vendi jashtë. E pastaj kur doli prej Mekës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha një fjalë, tha oj Mekë, ta je vendi më i dashur për mu. Me kanë se, po që se, populli nuk do të largonte prej te kur s'kisha me dalë prej te. Janë këto emocione shumë të mëdha, prekse. Populli vet ta dëvon, ta përzen nga vendi vet. Jo veç kjo, i hedhin beturina mbi kokë, e shkelmonin, i bënin lloj-lloj presionesh dhe torturash. E kur erdhi dita e shërimit të Mekës, dhe kur hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë me ushtrinë e tij, Allah të mërë dhe këre, Allah këthej dhëmbë për dhëmbë, Allah këthej torturën me torturë, asesi. Bonisht një veprimtari shumë të madhe diplomatike, po normalisht, sepse ishte shpallje për Allahu subhanahu wa taala, por ishte veprim për t'ja fituar zemrat njerëzve. Dhe i zgjodhi disa nga paria e Mekës dhe ja amnestoi, po jo që ja amnestoi plus tha që kushin shtëpinë e Abu Sufjanit ka me qenë i shpëtuar, i garantuar. Kushin në Qabe ka me qenë i garantuar dhe kush rrin në shtëpinë e vet dhe nuk del ka me qenë i garantuar. Pas hynin Mekë, hynin Qabe, i thej me dorën e tij të ndershme idhujt dhe statuja që kishin ndërtuar mbrenda Qabes, që thënë ulemat kishin bën mbi 360 idhuj, statuja gur e dru që i bën ibadet për pas Allahu xhalla shanu. E mori shkopin që kishte në dorë dhe i goditi një nga një, ato i theu dhe tha kul gjal haku wa zaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Thuaj erdhi e vërteta dhe u zhduk e kota. Zatët e kota vazhdimisht do të jetë e zhdukun me lejen e Allahut subhanahu wa taala.
kur ju grumbulluan me kelit rreth e për rreth pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me frikë, me trishtim, vallë, si ka muhakmar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaj neve. Pse? Sepse dinin zullumin që kishin bërë, dinin masakra që kishin bërë, dinin tortura që kishin bërë. U drejtua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, çka mendoni? Çka do të bëj unë me ju tani? Pyetje shumë problematike për të dhënë përgjigje. Than, akhun kerim, wabnu akhin kerim. Ti je vëlla fisnik dhe bit i një vllajt ton fisnik. Do më thonë, shpresoj për te mëshirë, shpresoj për te bujari, shpresoj për te mos hakmiresh ndaj neve se ti je fisnik. Je njeri i madh, je shpirt madh. Atëra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam idhhabu fa antum at-tulaqa, pa shkoni se këtini të lirë. Askush nuk është rob i luftës për juve. Shkoni këtini të lirë. A nuk është kjo tolerancë e madhe që kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndaj kujt? Ndaj armiqve të përbetuar të tij. Ata që ishin gatshëm të harxojnë pasurinë e tyre për ta ndalë hovin e davetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata që dhanë me qindra deve kush e zërë në rrugë pejgamberin alaihi salatu wasalam duke bërë hijretin. Ata që morën me vete pasurinë dhe ushtrinë dhe shpenzuan shumë pasuri për të bërë betejën e Bedrit, për të bërë betejën e Uhudit, e për të luftuar maksimalisht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po sërish pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte tolerant ndaj tyre. Ishte i butë ndaj tyre. U hapi shtegun e pendimit dhe kthimit në fenë e Allahut xhallahu. Nuk u hapmor ndaj tyre. Andaj kjo është figura e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Që sot vjen dikush dhe merr guximin të na përkam nderin e këtij njeriu të fisnik, bujar, njeriu më të pastër që ekziston në rrugën të Kosovës. Njeriu më të ndershëm që ekziston në rrugën të Kosovës. Njeriu më të sinqert, njeriu më human. E vjen dikush dhe mundohet na përkam figurën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por këtë ka thënë Allahu xhalla shanu, inna shani'aka huwa al-abtar. Ata që të shajnë dhe të ofendojnë, ata janë me fund të keq, apo ata do të metën të shterun. Natën, këto sulme që bëhen kundrejt këtij njeriu kaq të madh, tregojnë se ata, të cilët përpos muslimanëve, kanë përjetuar fiasko, kanë falimentuar, por nuk kanë se çka tu ofrojnë njerëzve prej rrenave dhe gënjeshtave të tyre, dhe janë të detyruar të prekin shenjtëritë e Islamit, të prekin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të prekin fenë dhe principet e shenjtë të kësaj feje, sepse nuk kanë çka u ofrojnë njerëzve dhe ata shumica e madhe e tyre e kanë kuptuar se gjithë ajo që kanë thonë ata deri tani është e kodë dhe pa vlerë, dhe se shpëtimi i vetëm dhe zgjidhja e vetme ka mbetur në pranimin e kësaj feje të madhe, feje së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, feje së Islamit. Pra dhe na sot kur ballafaqohemi me besimtarët e tonë, gjunaqar, me vëllezërit e tonë gabimtar, me të rinjt e popullit tonë që nuk e kuptojnë, nuk e kanë mësuar fenë, duhet të jemi tolerant, duhet të jemi të butë, duhet krijojmë një raport ngrohtësie me ta. Pse? Sepse i dojmë njerëzit, dhe u dojmë të mirën njerëzve, u dojmë shpëtimin atyre, dhe na vim sen, dhe na vimen shumë nëse i shohim duke vuajtur shpirtin e tyre në dynjë, dhe Zoti mos e bën duke u djegur ata në dënimet e Allahut të xhenemit. Andaj jemi tolerant. Shikoni një rast tjetër të tolerancës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me një musliman të egër, të vrasht, malsor. Anas ibn Maliki radiallahu anhu thot: Kuntu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
isha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi burdun najraniyun ghalidul hashia, e ai e kishte të veshur një gjybe nga Nejrani. Nejrani është një vend në lindje të Gadis Arabik, apo në jug lindje afër kufinit me Yemenit. Dhe kishte petkat veçanta. Ajo gjybe e Nejranit qoshet i kishte të vrazhda. Do të e takoj një beduin, një marsor, njëri i vrazhd, e kapi për gjybe dhe e tërheqi shumë vrazhd, shumë ashpër, me të fortë, me të madhe. Do e nesi hatta nadhartu ila safhati atiqi Rasulillah, e ja pash qafën dhe supën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo tërheqme e fortë e fuqishme i ja boni kuq supën dhe qafën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë e ngrehme, e ashpër, e vrasht, dhe tha ja Muhammed, o Muhammed, nuk tha pejgamberi Allah, o i dërgumi Zotit, për e thiri në emër, tha o Muhammed, mur li min mali Allahi ledhi indek, jepëm nga pasuria Allahu që e kiti. Faltafata ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, u kthy ka ai pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u buzëqesh. E i tha, jetë një këti njerit pasuni që a kërkam. Të nësëmëton Bukhariu në sanin e ti. Shikoni çfarë tolerancë kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një beduin, me një malsor, njëri të pagdhendur, njëri pa edukat, i cili u sjell me vrazhdësinë më të madhe që kishte mundësi të sillet dikush ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse gjithë sahabët kishin respekt të veçantë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata kishin turp ta shikojnë në sy pejgamberin alaihi wasallam, kur ishin në xhilis, këtë e unin kokën i vinte mare, tu proheshin me shikun fytyrë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sahabët kur mbajnë ders pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atë shumë filloheshin në ndëgjimin me vëmendje të asaj, që ne tregoj ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa që sikur se me pas mbi supet apo kokat tona shpenz. Se çfarë tregon ky përshkrim figurativ, se kur thjesht i palëvishëm, vjen edhe plumbi, edhe shpenza, rrin mbi kokën tonë apo mbi supet tuaja. Domthon, hiç lëviz. Dhe në momentin që ti pak lëviz, ato fluturojnë. Se janë të dijshme shpenzë. Dhe aq shumë koncentrim kemi pasur në derset, ligjëratat, takimet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që edhe shpenzë lirisht kishin mujt më ardhë me nejtë një kokat dhe supet tonë. Andaj, edhe asnjë s'ka bo vaki me thirr me emën o Muhammed. S'ka bo vaki, sallallahu alaihi wasallam. E tani vjen ky njeri, i thënë krejt të regula, i thënë krejt të raporte, i thënë krejt këtë edukat që kishin ashab në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe u habit e nesën o dhe Allah, u habit. Mirë po, butësia e madhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, toleranca e tij e madhe, rahmeti i tij i madh, ju buzëqesh pse? Se me automatizëm ku ti buzëqeshësh dikujt që është i mërolur, i zymt në ftyrë, i nervozuar, me automatizëm e thënë atë hidrim të mpret, atë ashpërzit të mpret e thënë, edhe e relakson njeri, mos jep hapësirë ati, a i me vazhdu akoma me ashpërzi. Kjo ishte gjesti i parë. Dhe dyte që kishte qenë shkak i hidrimit të tij, apo edhe të na. S'ka problem. Jepi. Nga pasuria e muslimanëve këtij njeriu se koli parë. Edhe pse kishte mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të bën 100.000 veprime tjera përpos kësaj. Por jo, për me treguar se me ignorantët, me xahilat, me njerëzit e pagdhendur, me ata që nuk dinë, me ata që ka bëjnë duhet sillemi but.
ngrohtë, tolerant, dhe të japim shembull në përfitimin e zemrave të njerëzve. S'ka dyshim se kush i ka këto cilësi me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të jetë njeri i dobishëm, do të jetë njeri me ndikim në rrethin ku ai jeton dhe vepron. Kur i flas të fjalë më kujtohet dhe më shkon ndërmend se sigurisht që edhe ju vetë e keni vërejt nga jeta juaj, nga rastet e caktuara në jetën tuaj se atëherë keni bën kështu, keni pas efekte pozitive. Dhe keni lënë nam edhe mbresat të mira të njerëzve. Dhe atëherë, kur e keni bërë të kundërtën, e keni gjetë rezultat të kundërtën. Andaj, le të jetë kjo një shkak që ju të përmirësoni sjelljen tuaj, sidomos kur jeni në pozicionin e thirrjes në fenë Allahu subhanahu wa taala. Normalisht se ne kemi shumë shembuj dhe raste, për qëllimi jonë është i përmendim që mos të mbetemi më një pikë kohë të gjatë. E dyta, apo e shtata në këtë renditjen e përgjithshme. T'jesh besnik me Allahun xhaleshanu, me vetveten dhe me njerëzit kur ti thret në fetë Allahu xhaleshanu. Mos mundohesh të mashtrosh Allahun, apo vetveten, apo tjerë. Se shejtani i mallkuar, qoftë i mallkuar vendit kiametit, ai vazhdimisht mundohet me fitu diçka prej teje, me të marrë diçka. Nëse nuk mundet me të largu nga daveti, nga thirrja në fetë Allahut, ai do të mundohet që ta dobëson, ta zbej ndikimin e punës. Do të bëhet shkak që të gabosh gjatë punës. Mundohet që shtin kollosikun e davetit, por të dalish improvizues, jo i sinqert në atë punë. Çfarë do të thonë kjo? Takohesh me një njeri dhe nga ajo që të bren ndërgjegja, mundohesh ta bësh një lloj daveti. Por sa me la vetën, jo që ti e ke sinqerisht për Allah dhe e ke rrugë tanë në davetin. Por ke ndëgju për shembull në një ligjërat apo në një këshill apo porosi apo ajet apo hadith që flasin për vlerën e thirrjes, dhe ai të ta bëjë në një vepër të tillë. Dhe e bën mi po, jo sinqerisht, po sipërfaqësisht, ta bëjë. Apo të thënë njerëzit që alhamdulillah në mesin ton, lagjen ton, familjen ton, e kemi një thirrës, një njeri që bën davet. Apo njerëzit thënë se unë e mu fut në mesin e daves, kur kam edhe njerëzit tjerë, ka njerëzit tjerë që e bëjnë këtë. Andaj, kur e lexojmë ajetin kuranor, ku Allahu xhallasha thot: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin", a ka kush flet më mirë se ai që thret në fetë Allahu xhallashahu, bën vepra të mira, thot që unë jam prej muslimanëve. Do thot nuk ka. Qatada rahimahullahu taala ka thonë: "Hadha 'abdun sadaqa qawluhu wa 'amaluhu". Ky është njeri që fjalë dhe veprat e tij janë sinqerta, janë besnike të vërteta. Wa mawlijuhu wa makhrajuhu, hyrja dhe dalja e tij janë sinqerta. Sirruhu wa alaniyatu, jeta private dhe ajo publike. Wa mashhaduhu wa maghibatuhu, kur është i pranishëm në vendin ku e njohin dhe kur është i pranishëm në vendin ku e njohin, ai është njësoj. Prandaj, edhe ti që mundohesh të thrasësh në fetë Allahut, mundohesh të jesh besnik, i vërtet, i sinqert me Allahun, me vetveten dhe me njerëzit. Nuk bëhet kjo vepër për syepaqe, nuk bëhet kjo vepër për mask, nuk bëhet kjo vepër për improvizim, që të thojë dikush po punoj unë ndave. Po mire me këtë punë. Jo, por du ta bësh pastër dhe të sinqert për Allahun subhanahu wa taala. Edhe atëherë normalisht e fjala jote tjetër do të fshon. Një herë e kishim pyet një dietar të madh Abu Hazim rahimahullahu taala, alim i madh dhe adhurues i madh dhe i sinqert, që thonë: "O hoq,
Qka është puna që ku këshillon filani ka efekt në zemrën dhe mendjen e njerëzve. E ku këshillon tjetri këndej hyn e këndej del. Nuk e përdon në zemrën e njerëzve. Shumë shkurt i dha përgjigje. Tha, nuk të ka njerëka si të ka nëma. Shumë thjesht. Nuk të ka njerëka si të ka nëma. Edhe ne, nëse e kanë këtë fe, nëse na dhimbet kjo fe, sikur se e jona me konë, atëherë ndryshe duhet me folë. A nëse pozicionomi ndaj kësaj feje sikur se njerëka me fëmijën e burrit, atëherë nuk na vën. Edhe kur ta flasim, e flasim nga goja jo nga zemra. Edhe normalisht edhe efekti i saj është i kufizuar pastaj. Kemi përdëllues, apo kemi dëmshuri ndaj njerëzve, se s'ka dyshim, e se nuk kemi të butë dhe përdëllues, apo kemi dëmshuri ndaj njerëzve, nuk mund këtë efekt ajo punë. Dhe për këtë rast, Allahu Gjellëshanë ka sjell një shembull shumë të madh. Ne ka sjell dy pejgamber të Allahut, që do me thonë se i posedojnë të gjitha cilësit që duhet i ketë një thirrës. Sepse Allahu Gjellëshanu Musën dhe Harunin i ka dërguar për t'i thirrë njerëzit në fe. I ka dërguar tek një krijesë më mendje madhe që ekziston, që ka ekzistuar në historinë e njerëzimit, andaj edhe është bërë simbol i mendje madhësisë, arrogancës dhe refuzimit vërtetës. Ai është faraon. Se faraon është epitet, është cilësi, nuk është emër. Faraon do me thonë sikur se me thonë Cezar, apo me thonë mbret, apo me thonë kryetar, apo me thonë car, apo me thonë khalife, do më është epitet, sundimtari një vendi. Musa dhe Haruni alayhim as-salatu was-salam, dy pejgamber të Allahut, po jep detyrë Allahu Gjellëshanu me shku të njeriu më zullumqar, më kriminal, më kryenesh, më mendjemadh, më arrogant që ekziston në të njerëzimit. Dhe i cili bënte zullum Benu Israilve që ishin në Egjipt në atë kohë, i shtypke, i maltretonte, i vritke, pa mëshirë, kriminal numër 1. Dhe nuk e dërgoi Allahu Gjellëshanu Musa'in dhe Harunin alayhim as-salatu was-salam me ushtri, me një rrevesh të ushtrisë, me armë të fuqishme dhe të sofistikuara, me grushta dhe dhunë. Edhe e kishe shumë letë Allahu Gjellëshanu të bën këtë vepër. Të pajis dy pejgamber të Allahut me ushtrit e vetë prej veglaqeve apo krijesave tjera që i kanë disponim dhe të shkatron faraonin dhe popullin e tij. Nuk ishte vështirë kjo. Për qëllimi ishte me qenë shembull për ne kjo veprim. Shembull për të gjithë njerëzit që ballafaqohen me arrogant, me mendje mëdhej, me kriminal, me zullumqar, me ofendues, me përbuzës. Dish si cilësh me ta. Thot Allahu Gjellëshanu, idheba ila Fir'auna fa innahu tagha. Shkoni te faraoni sepse ai i ka lëj krejt kufi. Tagha, u bë tagut, zullumqar, shtypës, represionist. Këdha faqula lahu qawlan layyina, e thuani ati fjalë të butë. Pse? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Se ndoshta kujtohet apo friksohet. Fjalë të butë. Fjalë këndshme. Fjalë të pranueshme. Subhanallahu. Dhe faraonit fjalë të butë, po. Sikur se shumë herë disa besimtarë janë të ri, nga shkaku i gjendjes së vështirë të umetit islam, shtypje dhe presionet të ndryshme që i bën umetit, shpesh thot, a la buta?
A halal tolerancë na, neve na shtypin, neve na shkelin, neve na bëjnë. E ne akoma timi të butë tolerant, deri kur. Shikoni deri kur. Kjo është deri pa fund. Maksimalisht, deri sa të kesh shpresë, se mund me ndiku fjala jote të dikush dush me qenë i butë. Do të njeri që sillesh but nga afër me njerëzit. Thuani fjalë të buta. Pse? Ja i kujtohet haku, ose friksohet e ndoshta frika po shkak që njeriu të kthehet në hak. Pra shak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ma kana rifqu fi shay'in illa zan." Çdo vepër u ka butësi, aty ajo vepër është e bukur. Dhe çdo kund ku ka dhunë ashpërsi, ajo bukur është e shëmtuar. Dhe më thonë, butësia, toleranca, e bën të bukur një vepër. E bën të bukur. Vrasësia, ashpërsia e shëmton. A normalisht se besimtari nuk ka shijen e ngritur nalt. Sepse Islami është fe e të mirës, e të dobishmes dhe të bukurës. Andaj gjithë adhurimet e fesë, përpos shpërblimeve që i kanë për Allahut dhe se janë obligime, kanë edhe ato elementit e estetikës dhe elementit e bukurisë. Andaj, Allah është i bukur dhe donë të bukurën që ka ardhur në ditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai që donë me thirrë në fetë Allahut xhallashan duhet me qenë i ndershëm, jo lakmues. Nuk duhet më mashtru me të mirët e kësaj dynjaje. Punon të thret në të fejë që të fiton emër e pastaj fiton pushtet, apo pozit, apo autoritet, apo pasuri. Fiton nam dhe me atë nam fiton pastaj të mirët e kësaj dynjaje. Jo. A që thret në fejtë Allahu duhet me qenë njeri i devotshëm asket, që nuk lakmon këtë dynja, nuk interesojnë të mirët e kësaj dynjaje, por intereson shpërblimi për Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu kanë mëpuar pejgamberët e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe u kanë thonë njerëzve: "Wa ma as'alukum alayhi min ajr." Për këtë punë që e bëjnë ne, për këtë veprimtari, për këtë preokupim, për këtë lodhje, nuk kërkojmë për juve shpërblim. Pse? In ajri illa ala rabbil alamin, se shpërblimi vjen për Allahu Zotit të botave. Ka kush më pagun, ka kush më shpërblen, ka kush më din, ka kush më llogari, ka kush më regjistron, ka kush më vlerëson, s'kam nevojë më vlerëson njerëzit. E bëj këtë punë për Allah. Sinqerisht, edhe kështu të me qenë besimtar. Se përmen Allahu Gjellëshan në surën Al-Insan, Ad-Dahr: "Innama nut'imukum li wajhi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Nëse ne ju japim ushqim dikujt fukarave, e bëjmë me botën, "Innama nut'imukum li wajhi Allah", këtë punë e bëjmë për Allah. Nuk kërkojmë për juve shpërblim e as falënderim. Edhe ti ku nisesh këtë rrugë, duhesh ta bësh këtë punë këtë aktet për Allah. Nuk duhesh me pas nevojë si çike dhe shpirtënore që dikush me ta falëndëru apo me ta shpërbi mundit tanë që ti e bën. Gjithashtu Allahu xhallashan ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që thotë: "Qul ma as'alukum alayhi min ajr." Thuaj, o Muhammed, mbar muslimanëve, mbar njerëzit që ti thirr. Nuk kërkoj për juve pagesë, shpërblim, rrogë. Wa ma ana min al-mutakallifin. Dhe unë nuk e ngarkoj vetes as muj me bajt. Nuk ngarkona për te mundësive të mia për bëj,
atë që më ka urdhëruar Allahu dhe sipas mundësive që më ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Këtë fjalë ka thënë këtë pejgamber kohësh. A ka thënë Nuhi alayhi salatu wassalam, a ka thënë Hudi alayhi salatu wassalam, a ka thënë Salihu alayhi salatu wassalam, a ka thënë Luti alayhi salatu wassalam, a ka thënë Shuaibi alayhi salatu wassalam. E ka përmend Allahu në shumë ajete, në shumë sure këto fjalë që manifestojnë atë që themi se ti nëse don të thrasësh në fe, bëne këtë vepër për Allah dhe mos kërko dhe mos prit falëndrim nga dikush apo shpërblim dhe pagesë nga dikush. Dhejt, ai që don me thirrë në fejtë Allahu xhaleshanu duhet këtë pamjen e bukur dhe veshmbathjen elegante. Ajo që sot dikush e flet për modën, estetikën, elegancën, të bukurën, nuk janë gjëra që si din feja islame, e dikush i ka shpik dhe duhet të tregon me zë. Në kënë razë, eleganca, pamja e bukur, estetika, është pjesë përbërëse fesë. Thash hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se Allah është i bukur dhe e don të bukurën. Edhe të gjitha adhurimet islame e kanë atë dozën e bukurisë, e artit në vetvete. E njerëzit normalisht mundohen të rivalizojnë çdo vepër fetare. Andaj ata kanë shpik modën dhe kreacionin e modës, mirë po jo për certifikat bukurat në formë të lejuar, por për certifikat bukurat në formë të ndaluar. Ti bëjnë rival të bukurës së vërtet, të bukurës së shpirtit, zemrës dhe trupit. E ato, ose ata, mundohen të spikatin vetëm bukurën e trupit, asgjë më tepër se kjo. Në Islam, kultivohet e bukura në mendim, e bukura në emocione dhe ndjenja, e bukur në veprimet e tia. Gjithë ato, i kërkon të jenë të bukura, dhe më thonë të jenë përsosur. Të bëhen ashtu si kurse kërkon Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, edhe ti kur don të thrasësh në fe, mundot të kesh pamjen elegante. Se të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "As-samtul hasan wal hadyu hasan 46 juz'a min an-nubuwah." Pamja e bukur dhe elegante është një pjesë e 46 pjesëve të pejgamberisë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu i bukur, jo vetëm pamjen fizike, fizionominë e tij, por gjithashtu edhe veshmbathjen e tij. Sallallahu alaihi wasallam. Dhe kërkon për muslimanët kanë elegancë, kanë shije të avancuar, të ngritur në zgjedhjen dhe për zgjedhjen e veshmbathjes. Andaj për shembull, në Islam preferohet petku i bardhë. Pse? Sepse kush mban petkun e bardhë, shumë shpejt shifet momi, shifet bytësira. Andaj kemi qenë elegant i pastër për vesh petkun e bardhë. Ka preferuar pasërtin, që është një pjesë e elegancës, bukurisë, sepse kur t'i afrohesh një t'i klasish, më vjen era e kohët e keqe nga goja jote. Mos ta largojsh se s'mund t'i afrohesh dikujt se era e keqe nga ushqimi që ka ngrënë, apo nga shkaku se nuk i lan dhëm, pengon. Dush me këtë fytyrën ku ai kurtet me te. Apo era e keqe nga trupi i tij, nga çorapet e tija, apo djersa e tij, s'pengon, nuk mund t'i afrohesh njeriu. Andaj për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë të dashur për te përdorimin e parfymit. Edhe ka thonë, në çdo sen ka israf, ka teprim në harxhim, për po sen në parfym. Domethënë, me ble gjëra të shtrenjta pa nevojë, mbi buxhetin tan është israf. Parfyme nuk ka israf. Ble parfymin më shtrenjt, edhe kjo është pjesë e fesë. Nuk është haram. Nuk është israf. Pse? Se me nëpërmes parfymit ti kërën ambient, psikologjin e njerëzve ku gjindesh, i të vejt njerëzit. Parfymi jot bëhet shkak për me të lejt njerëzit. Andaj,
për burrat preferohet parfymi, e për gratë ndalohet. Pse? Se gruaja që parfymoset e tërheq vëmendjen atyre që e nuhasin aromën e parfymit. Ndalohet për gratë, a preferohet për burrat. Të ne, çka ndodh tani e kundërta? Gratë non-stop parfymosen, non-stop përdorin makijazh, e burrat as pak nuk parfymosen dhe nuk kujdesen për pasurinë e tyre dhe të pamjen e tyre. Normalisht nuk thrasim na në femërizim të mashkullit, sepse ka tejkalim të kufive. Dikush sot e tepron edhe këtë rast edhe aq shumë për kujdeset për pamjen e tij, se që përdor edhe maniker, edhe pediker, edhe nuk e di se çka, do thotë elemente shtesë për të duk. Ajo të primi këtë rast është veti e femrave. Por ka një kufi mesatar. Jo ta ignorojmë tërësisht pamjen e bukur, elegancën, aromën e këndshme të bukur, e arsesit miremi të jetën me to. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një rast e tregon Xhabiri radhiyallahu anhu thotë: ishin duke ndekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pa njeri sha'athan qad tafarraqa sha'buhu, e pa njeri të pakrehur. Të pakrehur. Flokë kishin bo, çdo ki me antenë vete. Një lindë, një perëndim, i pakrehur. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ama kana hadha yajidu ma yaskunu bihi sha'ru." A nuk ka ki diçka që të përdor për të rregulluar flokët e tija, për të ul të poshtë flokët e tija. Shkoni? E ka pa flokë, e ka pa dhe ka reagu. Se nuk i ke në rregull, nuk ke mirë, rregulloj shko krehu, përdor yndyrna, përdor për shembull elemente që ndihmojnë kryesore, krej flokët e tuja dhe le duken mirë të krehura dhe të rregulluara flokët e tuja. Kurse kur e pa një tjetër me rroba të dyta, të përllomuna, tha: "Ama kan hadha yajidu ma yaksilu bihi thawbahu." Që njeri as ka me çfarë mila rrobat e tija. Shikoni? Ku ka ndërhyr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Edhe frizurën e sahabeve edhe në rrobat e tyre ka ndërhyr. Se ka dash që ummeti i vet, ummeti i tij që është shembull. Pa mendoni, subhanallahu, para në sot nëse flasim për fjalë dikush nuk i kupton pse, se shumë të ri do të mbajnë atje të pasqyra, kanë lloj gjellë, lloj do të preparate, yndyrna, e parfyme. Po këtë nuk e bëjnë me piknisje fetare, bëjnë me piknisje tjetër. Sot ndoshta dikush nuk e kupton edhe pse, apet sërish nuk janë shumica dhe muazet që kështu sillen. Para mendoj para 1400 viteve në shkretirën e Arabisë u thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të fjalë. Ndaluni edhe mendoni një sekondë. Atëherë do të kuptoni se çfarë vlere i jep Islami elegancën dhe pamjen e bukur. Para 1400 vjetëve ku s'ka pas dyqanet parfymit në çdo çosh. S'ka pas krahë, sikur se kemi tash sa dush. Pas qyre sa dush s'ka pas. A që ka pas nevojë shihet ta shepet vetën në dash me shku, te uji, pra uji duhi nëse mundet me pa fotografinë e vet, po nëse s'mundet, s'ka pas qyre. Në ato rrethana, në ato kushte, i ka dhënë këto porosie dhe këto mësime. E tani që këto janë shumë normal, atëherë kjo t'jep me kuptu se te edhe ma shumë duhesh me qenë kujdesshëm për pamjen tënde, fizionominë tënde, elegancën tënde, garderobën tënde, pastërtinë tënde, si del para njerëzve. Ne, unë për vetit përstëvesh flas, edhe praktikisht e kam vërejt këtë gjë. Ne si o gjallarë të vishemi me petka, të rregullat mira, me katlëp që themi ne, dhe ka poshë mbi kokë, me automatizëm ndikon të krejt njerëzit këgjindesh. Apo, ta bim një shembull tjetër, për shembull na kemi pas të shkop pa gjallarë të vjetër, kanë qenë elegant në veshmallin e tyre me gjybe dhe me shallë. Dhe ata njerëz
Çdo ku kanë udhëtu, ku janë sjell, ku kanë shku, dyert janë qejf. Respekt I veçantë për shkak të pamjes elegante dhe të bukur dhe fetare që kanë patur ata. Edhe kjo e para që e thash e njëjtë. Dhe thot, të qelë dyert e zemrat të njerëzve, pamja jote e kompletuar. Dhe e konduta normalisht bëhet pengesë për të pranuar fjala jote. Ameshi rahimullahu ta'ala thot, kanu, ashabët këtë, ose ulemat e mëhershëm, kanu yata'allamuna min al-faqih kull shay, hatta libasahu wa na'alih. Nxënësit, kur shkonin të alimi, të hoxha, të faqihu, çdo se mësonin për ati. Për fen, po se po, do të mësonin edhe si duhet të vishen, edhe si duhet çfarë këpucë duhet të kenë. Zonë edhe veçantjen prej hoxhës. Më hoxha ishte shembulli. Edhe ishte shembulli I modës për xhamatin, për muslimanët. Nuk ka nevojë me shikuaj fashion TV për shembull. Televizorët satelitorë që janë veçantë për modën, nuk ka nevojë me shikuar atë TV për të pasur ku është moda dhe ku ka arrit, por e shef imamin e xhamis, e shef hoxhën e qytetit dhe ti e ke atë kriter, e ke atë yrnek, e ke shembull se si duhesh me qenë I veshur dhe çfarë shije duhesh me pas. Edhe kjo është pjesë për bërse e aktives dhe është pjesë me rëndësi që duhet ta kemi parasysh në jetën tonë. Të s'ka dyshim se ne si musliman apo Islami nuk e prasi vetëm pamje se jashtme duke e prish zemrën, jo. Mirë po, ku ta kesh zemrën e pastër, të devotshme, të sinqertë, duhesh ta plotësosh me edhe pamjen elegante të jashtme për të pasur ndikim më shumë në popullin xhamat. 11. Kesh turp, t'jesh I turp shumë. Turpi është pjesë e madhe e fesë. Turpi është një veti si shumë e rëndësishme që duhet ta ketë besimtari. Andaj Abu Ayyub al-Ansariu radiyallahu anhu ka thonë, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, arba'u min sunanil mursalin. 4 gjëra janë prej sunneteve të pejgamberëve. Al-haya'u, turpi, wat-ta'atturu, parfumosja, was-siwak, përdorimi I misvakut, larja e dhëmbëve, wan-nikah dhe martesa. Shikoni çfarë elemente. Brez pas brezi, pejgamberët I kanë pas. Turpi, parfumosja, larja e dhëmbëve, përdorimi I misvakut dhe martesa. Që kjo është e kultura e Islamit. Që fatkeqësisht një pjesë e madhe e muslimanëve nuk I kanë. Nuk e kanë. Në praktik, në jetë, familje. Mitë e tanë e kemi vështirë të mësojnë që në mëngjes edhe në mbrëmje t'i lajnë dhamë. E kemi vështirë të mësojnë fëmijët e tanë që t'u pengon era e keqe çorapëve të tyre kur hinë në shtëpi pasi që kanë luajtur një kohë të gjatë jashtë shtëpisë. Po a kemi vështirë se ne vetë nuk kujdesemi, kur vim nga puna kemi punuar 10 orë të plota, këmbë I kemi pasur në këpucë dhe këpucët I kemi pasur të tilla që nuk e ajrosin këmbën dhe normalisht se kur vim të shtëpia neve meset na kujtohet para se me një dhomë shkojmë shpërlohemi apo marrim një abdes dhe t'i drejmë çorapet, ne ashtu si jemi, him shtëpi dhe këtë dhomën, këtë shtëpin I japim një aromë të çorapeve të palave. Edhe në xhami shpesher neve e rastisim gjatë tillë. Vim u fal xhami, ti nën ballin në sejdë, ai që është para teje, çorap I ka pala, I ka pandru, edhe normalisht e ke vështirë me ndet më shumë se 10 sekonda në sejdë sepse zihet fryma nga era e keqe që vjen prej çorapit. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush han hudër, mos vjen në xhami, edhe çe. Se era e keqe dëmton njerëzit. Andaj me pas parasysh edhe këtë element kur flasim në fen Allahu subhanahu wa taala. Enes radiallahu anhu ka thonë,
Ma kana al-fuhshu fi shay'in qat illa shan. Vulgariteti, nëse je vulgar në shprehjet tuaja, fjalët e tuaja, dhe i paturpshëm, i pacit që themi, ajo e shëmton veprën tonë. Wala kana al-haya'u fi shay'in illa zana, e nëse një vepër e bën me turp, ajo vepër do të jetë e bukur dhe e stolisur me lejen e Allahut subhanahu wa taala. 12. Ai që thret në fetë Allahut duhet të jetë i gatshëm me qenë bujar, fisnik, dhe flion nga autoriteti i vet, nga pasuria e vet, nga pozita e tij për të përhapur fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Sepse ka njerëz që kur vjen pyetja a daveti, a thirrja, a ruajtja e pozitës që ka në punë, shoqëri, në rrethin e tij shoqëror, ja, je përparësi pozitës e vet e jo thirrjes. Mos kallëdoj profese, pastaj këto mbajnë mu fetare, nuk më respektojnë sa duhet. Nuk më nderojnë sa duhet. Vjen mu vlera, se tregon na fetar para dikujt. Transpetën ai ki primitive. Kur pas kenisti me këtë punë, do të prapa me turistë të mirash. Jo, duhesh pliosh të gjitha këto për shpëtu diken nga zjarmi i xhenemit dhe t'ja ndihmosh atij për fitu lumturi shpirtore në dynja dhe shpëtim të madh te Allahu ditën e ahiretit. Andaj Allahu xhalla shanu e ka lavdruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me thonë: "Wa innaka la'ala khuluqin azim", që Muhammed me vërtet ke një moral të përsosur, madhështor, gjigant, si edhe jote është që i ka habit njerëzit gjatë tërë historisë. Edhe sot e kësaj dite i mahnit dhe i lem pa tekst me mija filozofë dhe shkencëtarë që studiojnë të paanshëm dhe sinqerisht biografinë tonë. Si edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që pra asaj dite kur është bërë pejgamber, e deri sot, edhe deri kiamet ka me qenë mahnitëse dhe habitëse për shumë njerëz që sinqerisht e studiojnë jetën, se ka pas moral të përsosur dhe sjellje madhështore. Dhe normalisht se nuk ka larguar njerëz, por ka ardhuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është misioni i tij. Jo të largon e të përzën e të devon, për të afron, e të bashkon, e të pajton. Andaj Allah i ka thonë, subhanahu wa ta'ala: "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik." Dhe që i vrarë dhe arrogant, do të largoheshin ata që janë përreth teje. Mirë po, fabima rahmet min Allahi linte lahum, me rahmet Allah je i but në tyre. Edhe kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. 13. Ai që thret njerëzit në fe duhet të jetë i lidhur me njerëz. Tu a din hallet njerëzve. Tu a din problemet njerëzve. E jo ai që jeton në kështjell fortifikat, nalt në qiell e populli poshtë në tokë. Ai të kënaqet kur kënaqet populli, por të mos vuan kur vuan populli. Ai participon me popullin në gëzim dhe hare, por haron popullin e vet ku kanë mërzi, irtim dhe probleme të dashur. Jo, a që do me thynjezit në fe, duhet participon si në gëzimet dhe haren e popullit vet, ashtu edhe në dhimbjet dhe vuajtjet e popullit vet. Në mënyrë barabartë. Dhe kupton problemet që nga të cilat vuan populli vet. Dhe të mundohet që zgjidh problemet që i ka populli vet. Kjo është thirrës i vërtet, kjo është hoxh i vërtet, kjo është lider i vërtet. Kjo është me popullin e vet, edhe në të mirat, edhe në të këqijat. Edhe kur ka, edhe kur s'ka. E kur ka, të pasurit gjithë ja dim vlerën, e respektojmë dhe ndërojmë, e të varfërit, e harojmë, e neglizhojmë, e ignorojmë dhe nuk vem të ndimë të të. Andaj, kur te jenë mesin e popullit, ja din halin mirë popullit, mundohesh të ndihmosh të gjitha rastet popullit, atër je i dobishëm edhe
veprimtaria jote ka me pas sukses dhe do të jep frikët e veta me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Ka disa elemente tjera që mund të shtohen të saj, mirë po të përmendi vetëm se një fjalë që përmendi Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala se përket flijimit dhe qëndresës në këtë rrugë. Sa ai që nis në rrugën e fitës duhet të jetë i gatshëm të qëndron stoikisht dhe të duron gjitha peripetit dhe probleme që i dalin. Thot Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala në këtë udhë tajbe fihi Adem ulot Ademi alayhis salam. Wa naha Nuh e ka bërtit Nuhi alayhis salam. Wa ulqiya fi an-nar Ibrahim au hadh në zjarr Ibrahim alayhis salam. Wa ta'arada li dhabh Ismail e u ofrua Ismail të theret bënd kurbanit. Wa udhje fihi Musa e u dëmtua në këtë rrugë Musa alayhis salam. Wa nushra bil mishar Zakaria e sharuan me shara Zakaria alayhis salam. وذبح فيه السيد الحصور يحيى dhe therën në këtë rrugë njeriu e devotshëm Jahja alayhi salatu wasalam. Andaj këtë pejgamber Allahut kanë huajtur për këtë rrugë dhe ne kemi nevojë ta kemi parasysh këtë se duhet kemi të qëndrueshëm. Disa ulema duke e lexuar në Kur'anor afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Se nuk shikojnë si është deveja. Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Qielli si është mbi plak. U ila al-jibali kayfa nusibat, kodrat që kanë marrë vend thellë në tokë. U ila al-ardi kayfa sutiat, toka si është rrapshu. Fadhakkir innama anta mudhakkir, për kujtohet ti për kujtues thonë ulema. Edhe si në fetë Allahu duhet me qenë durimtar si deveja. I lartë dhe krenar si qielli. I fuqishëm dhe stoik si mare. I rrafsh dhe modest si toka. Kush i ka përgjithësi me lejen e Allahut do të ketë dobi prej tij në dunjë dhe në ahiret. Pra këta janë disa cilësi që duhet të kupton njeriu që thret në fetë Allahut. Ne e lutem Allahun xhallashat na pajis me këto veti dhe këto cilësi. Lutem Allahun xhallashat të udhëzon popullin ton, sidomos tri dhe treja tona. Lutem Allahun xhallashat në jetën e dunjës së ahiretit. Deri takim në ardhshëm. Selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.